ones, welcome back and happy Thursday. Today it's March 1st, yeah, dhe ja jemi tek March month, edhe kështu që po fillojmë first video in March edhe të shohim se si do të jetë edhe ky muaj dhe videot e këtij muaji. Pa humbur kohë, po vazhdojmë. Ja ku jam edhe sot me një video të re, me një muaj të re, muaji maj, edhe kështu pak si vrënt, e pak si me dielli, unë jam me të shkurta edhe të shohim si do t'ja bëjmë, çka do t'ja bëjmë. Sot apo dalim dikun apo nuk po dalim, edhe sot është dita e punëtorëve, dhe nuk e di a ka dyqane qel apo jo, apo me dal apo jo. Po du me ndru që të jastëkun tani këtu të kres edhe po du me ngronë së pari mëngjezin. Mëngjezi. Ta marrë mëngjezin mm. këtë. Ok, ja ku është edhe që kjo për March, taman dhe bëhet me këtë pjesën këtu, unë e dua t'ju tregoj, ndoshta sot edhe kemi First Angel, edhe që kjo po du me ndru, me bo change, për shkak se April mu, është ka përfunduar edhe kështu që të shohim. Ja dhe ku bo edhe këtu u ndryshua dhe tani është përshtatur me këtë pjesën këtu, kjo bardh e zi edhe kështu me këto këtu, edhe të shohim si do t'ja bëjmë. First Maj, shiko gjithandej gjelbrin, shiko se sa bukur është bërë, fantastike, edhe gjithandej është gjelbër, por ja, nalt është pakës vrant. Ja ku jam tani këtu në shtëpi në balkon edhe po shkojmë e kemi blerë një lule tani aty poshtë po dojnë me rregullu, me marrë dhe edhe kështu ti me pa është shumë vrant, shiko, është shumë vrant, por që një pjesë tjetër aty është e hapne dhe do të Të shohim si do t'ja bëjmë. Do t'ju tregojmë edhe shi me ra nuk bjen, por që ka disa re kështu. Okej. Shiko, se si është, por këndej është e hapun, e vetëm këtu edhe këtu po vinë është re, por nuk ka shi edhe që atje nuk ka shi. Kështu që, kështu. Ja ku është për herën e parë që jemi në Ballkan. Jemi këtu. Aty me shku që aty me marrën dhe unë qëtu. Jemi në treg. E marrë lang, sallat, edhe tash një mishin. Jemi me një restoran peshk. Ja dreka e sotit, engjullit të parë. Ja ku jemi tani në restoran tjetër, edhe ja ku është edhe një tortë tjetër këtu. Kafe time, ëmbëlsira time. Ja ku jam tani këtu, ishim në qytet, ishim për të ngrënë drekë, pastaj me një restoran tjetër për të ngrënë ëmbëlsira dhe tani today është edhe First Angel, është First Maj, është First Angel. Kështu që ja ku i kam vendosur, dua t'ju tregoj altarin e First Angel, ta dhezim qiriun dhe kështu që ta celebrojmë së bashku edhe këtë Engjëllin e parë në vitin 2025 pas një kohe të cilën më duket nuk e kemi festuar. Ta vetëm t'ju tregoj, shiko ku e kemi këtu këtë lulën të cilën e kemi vendos, e kam ble këto këtu dhe bleva edhe këtë vazë në këtu dhe shiko se sa e bukur është një si e nga dheu dhe një vazne e re, morëm dhe këtu të ri dhe ja ku është. Kjo tani vjen oh, era shumë e mirë dhe ja këtë që të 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 thash me vendos ujin këtu edhe të shohim. E kam marrë edhe pakës dhe me këtë tjetër këtu, po s'po di. Ku është? Okej, ja ku e kemi edhe këtu, edhe është altari i this year i angelve, four angels, altar for, kjo është first angel, second angel, third angel edhe fourth angel. Janë tulipanët të cilët janë tradicion i Alvonit. Këto janë tani që po him në Angeliata dhe në ditët e Alvonit. Që to e kom vendosën "Happy birthday for me", edhe shiko se sa bukur është kështu altari këtë vit tani për pranverë, wizard spring decor, edhe shiko se si e kemi këtu kështu të me greeni, edhe kështu që shiko se e kom vendos që to sa bukur, një lale e bukur, dhe do ta vendosim qiriun për first angel edhe do ta dhezim qiriun e angelit të parë. Ja ku i kemi edhe qiriun e kësaj, shiko se sa bukur çfarë mbajtësi e qiriut është si lale, si tulipan, si këto që janë, edhe e kam bërë kështu dhe shiko se sa bukur, po ndoshta me mbyllën edhe kështu fantastike, dhe ja ku është angelli i parë me qiriun në e kësaj këtu dhe ja ku e kemi kështu për ta bërë edhe angelin e parë kështu. E kemi qiriun dhe fantastike, bukur kështu. Ja ku është fantastike, një altar i bukur. Dhe ja ku kemi qëtu, po të më kallëzu që kjo e kom vendos qështu, e kam lënë qështu, wizarding spring decor. Shiko edhe këtu star me greeni. Edhe këtu, shiko se si është tani, fantastike me këtu gur, me këtu kështu, që ka dy copa këtu kështu, këtu, fantastike. Ja ku është kjo këtu, shiko se sa bukur. Këto ditë e kemi edhe Hallway to Halloween, edhe kështu që është wizarding spring decor. Shiko se sa bukur kështu. Ja ku e kemi këtu. Dhe ja ku e kemi edhe këtu. Shiko se sa bukur kështu, shiko, e kom vendos edhe këtë bukur fantastike, edhe qishtu, tulipan janë tani për maj. Shiko se sa bukur, mirë, qishtu e kom vendosën, qëta e kom marrë, qëta është këto ditë, edhe shiko dy fletore, qëto qishtu, edhe shiko. Dhe që që ka këtu, edhe shiko se që ka poshtë këtu. Fantastike, bukur këtu. Shiko, limonat i kam vendos kështu, sepse për alvën edhe limonat janë, edhe që atje nalt tani. Shiko se si është këtu nalt, edhe fantastike, bukur me lule, me këto. Shiko ku janë këto kështu, janë me limon decor, këto këtu, bani, edhe kjo këtu, shiko, është wizarding decor, spring decor. Ka sa bukur, fantastike, mirë, deri poshtë këtu. Ja ku është edhe këtu, kështët. Shiko se sa bukur, edhe qështët, me qëta qështët, qirion, edhe qështët, shiko. Fantastike, bukur, kështët. Dhe i kemi edhe këtu altarin me këtu këtë. Shiko, është ky kazani këtë të cilën e kam vendosur, por për spring e kemi edhe kështu me flower të cilën e kam mbushur. Shiko se sa bukur. Edhe këtu. Kështët. Shiko se si e kam bërë me lule, e gjithandej tulipan, lule të ndryshme. Kështët. Qështët. Bukur po duket qështët. Është me këta këtu, këtë hanën, qështët, ja ku e kemi këtu kështët, këtu largohen, edhe qëta, edhe shiko se sa bukur, fantastike, mirë, qështët, qëta e kom lënë, bani qështët, Edhe qëtë të bukur lulet edhe qëtë. Fantastike. Qështët, edhe qëto ja kom vendosën zogun. This is my room wizarding spring decor. Kështu të pra. Shiko, edhe këtu te televizori janë dekore të reja, tulipan. Mbrapa kemi kështu dhe shiko se sa bukur, sa fantastike edhe lepuri këtu. Zoja dhe ja ku është këtu për sëri. Shiko se sa bukur, kështu dhe kështu me flutrën edhe lepuri këtu, zotëria. Kështu që këtu kemi kështu. Shiko se sa bukur kemi vendos tulipanët dhe këtu e kemi lon bukur fantastike qështët, si dhe kështu këtu i kemi, shiko, me lemon decor, a edhe lemon decor, edhe qështu fantastike bukur dhe shumë bukur mirë me këto gjanat këtu. Që kemi vendos lemon decor, shiko se sa bukur qiri është, por nuk do ta ngucim, do ta lëm qështu. Këtu nuk e kemi ngacmu, vetëm se e kam vendosur qëto edhe që të lepurin këtu dhe shiko se sa fantastike, bukur, mirë këtu edhe nuk e kemi ngacmu këto këtu edhe këto këtu, kështu ja ku janë bukur shumë. Ja dhe këtu te porta ime, të cilën e kam vendosur edhe këtë zogun këtu. Kurse në banjo kam vendosur këto këtu, të cilën e kam pru nga Gjermania. Edhe këto i kam vendosur, i kam lonë, nuk i kam prek. As këtë, as këtë këtu në anën tjetër. Po as edhe këtë lulën këtu e kam lonë, se edhe do ta lo edhe si vjet kështu. Gjithashtu edhe mbulesën këtu, ja kjo është tjetër. Ja ku jam po bona gati për me flajt, vetëm po du me mbyllën këtë kështu deri dikon, poshtë kështu, edhe po i bëj gati pijamat edhe po e kry videon. Kështu që kaq për sot me të parin dhe të shohim se kur do të takohemi. Tani me video tjera në maj. Kjo pra është edhe e tëra sa kemi ju treguar edhe sot me First Maj. Gjithë ju që pëlqen video mia, një like dhe bëni subscribe për pa të gjitha videot mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.